Ju përshëndes gjithve miq të MCN Televizion me këto pamje të drejtë për drejta nga Egnatia Arena, aty ku do të luhet ndeshja e vlefshme për javën e 15-të a Bisnet Superiores, mes dy skuadrave që kanë prodhuar futboll të bukur mbi të gjitha. Egnatia që kërkon të ruaj kreun e klasifikimit dhe të vazhdojë pse jo të thelloj diferencën me ndjekësit, duke përfituar nga dita e nesërme që do të luhet mes dy rivalve për të njëjtin objektiv, si ajo mes Tiranës dhe Partizanit. Tani fillon Paulauskas, është ai që shelmon topin e parë dhe Albano Aleksi me njerë për të ndërtuar aksionin. Vjen topi drejt shtyllës dytë. Me kohë goditja, topi që devijohet, ishte pusi një kundështari me sa duket në goditjen i pambulluar. Duket se ka qenë Maloda ai që e devijoi topin. Kërkohet edhe njëri skandali, mirë kontrolli mbërdyrën brenda zonës, si skandali! Shihni sa bukur lëvizi pas shpinës, Fusali skandali, kontrolli topit fantastik, u fut nga qendra duke humbur disi ekuilibrin për të bërë goditjen e duhur për të vënë vështirësi portierin Çarri. Vjen krosimi i tij drejt shtyllës dytë. Ndreca! Edison Ndreca! Sërish ai është ndërruar në një goleador ky njeri në Egnatia Arena. Ashtu si ndaj Laçit. Sepse shumë hapësirë pati Fangaj që avancoi mjaft mirë Spahiu. Ndreca e kërkoi topin, ishte i pambulluar i skandali, mori smajlin me vete duke i krijuar mundësin për të goditur me njerë. Nështëta nuk ishte potenca ashtu si Laç i skandalit, i cili e sotron topin. Vjen krosimi, Kytis Paulauska! Është mbajtur loj, është mbajtur loj nga Juric, sepse në këtë pozicion duke si kur pusje la për te linjës, dhe Juric këtu nga bon gjithë shka, nuk lecoj më as krosimin, duke humur ekulibrin 2-0 tani për skuadrën e Egnatias, që shini me këtë shqytje. I skandali e gjeti mirë sulmuesin, i cili është i shpejt. Gruda i lirë ka pasuar mjaft mirë Ildi Gruda në limitet e zonës me të majtën. Gruda blokohet, ajo goditje. Kërkon kujdes trajneri në pasimin e gjatë drejt shtyllës dytë. Vjen kjo ndërhyrje me kokë, Aleksi e largon bala i brenda zonës, fluturim ti! Edhe njërë tjetër Renato Malota! Çfarë ndërhyrje fantastike nga qendër mbrojtësi. Janë në 4 kundër 3, kërkon i skandali në anën tjetër, tek ai është topi brenda zonës, i skandali provon me djathtën! Fusali skandali! Spektakël në Egnatia Arena! 3-0 për 40 minuta lojë! Çfarë skuadrë është kjo? Jashtëzakonshëm, edhe njëherë momenti. Këmbgulja e Zeynullajt, i doli topi, e kërkoi i skandali mjaft mirë dhe thjesht me këtë të djathtë potente djeg portierin, duke mos i dhënë asnjë shans reagimi. 3-0 rezultati. Ndoshta një silent check do ta ketë për mënyrën se si e nxori topin Zeynullajt nga ajo përplasje, nëse e ka prekur me dorë apo jo. Shojmë krosimin e ti, shumë lëvizje në limitet e zonës, topi i fortë drejt shtyllës dytë në zonën e balaj, Gruda nuk e mbrin dot. Standarde janë një mundësi mjaft e mirë për vllaznin që të futet në lojë. Gerard Smajli është tek topi, shojmë krosimin e ti, vjen i fortë drejt shtyllës dytë, balaj sërish me kokë, Alen Sherri arriti ta gjende sërish Bekimbale, duke dhënë sinjale në një minut. Fton edhe një tjetër Salën, i cili e shpërndan lojën mirë tek Çoba përballë drecës. Provon ta sfidojë Çoba me të majtën në qendër. Sala me djathtën, jashtë. E slit Sala ishte ai që në limitet e zonës. Spahiu, Zeynullajt provon me të majtën. Kjo është goditja e parë në këtë pjesë të dytë. Metri dëmtuar, Smajli provon të ngrihet në mënyrë që skuadra të vazhdojë aksionin. Krosimi Hakajt drejt balës me kokë, Sherri! Edison Ndreca është ai që merr vrull. Provon me këtë goditje, Preva e Ndrecës! Por shumë afër duket se ka shkuar. Çfarë goditje shka ky lojtar? E ndoqi Çarri, ai e kishte më të sigurt.
Jelal Smaili tek topi, vjen krosimi i tij në qendër zonës, bala ai Delaj me një goditje me djathën, jashtë kuadratit përfundon, por të rinjt me Dodajn dhe Delajn. Në shumë dëshirë u futën në këto minuta, duke përfituar ndoshta edhe nga fakti që Ignatia ka konsumuar shumë energji. Nuk ka më kohë, mbyllet këtu, fiton Ignatia 3-0 ndaj Vllaznis. 3 gola për 3 pikët e radhës për të vazhduar kryesimin dhe për të parë gjithmonë nga maja për të arritur objektiva dhe ëndrat e mëdha që ka kjo skuadër.